Korriku dhe gushti janë muaj pushimesh, të cilat çdo kush mundohet t'i shfrytëzojë për relaksim dhe qetësi. Në këtë periudhë, gjithashtu kemi kohë më shumë për çdo gjë, e në veçanti për lexim. Libri është një ndër mediumet e para të shkruara, pas t'i vijnë gazeta, radio, televizioni dhe së fundmi rrjetet sociale. Gjithashtu ai bën pjesë tek mediumet e ngrohta nga vetë fakti se nuk të lën pasiv, por thjesht të zhvillon imagjinatën. Pasi që tani jemi në pushimet verore, lind pyetja sa lexohet gjatë këtyre pushimeve, për vetëm arsye sepse kemi më shumë kohë në dispozicion. Shkollorët, nxënësit, studentët merren më shumë me literaturën që përket aty, domethënë lektyra shkollore, libra shkencar që lexojmë për provime e tjerë. Mirë, për në këtë periudhë ato më shumë përkushtohemi me romane, domethënë. Me romane, libra psikologjik të zhanreve të ndryshme. Në këtë literaturë kërkojnë ato, domethënë, për relaksim të themi. Libraritë e Tetovës relativisht janë mirë të furnizuara me libra artistik të zhanreve dhe autorëve të ndryshëm. Po, në librarinë Albas, tash së fundi për pushimet e verës, kemi sjell tituj të ri. Normal, gjatë pushimeve më shumë të lexohen bestsellera, shembull romane dashurie, tema të ndryshme. Unë kisha përmend Daniel Steele, Nicholas Sparks, Brunilda Zllami, edhe sidomos për fëmijët lektira të ndryshme. Do të përqendrohemi tek librat veror dhe tek ajo se kur lexohet më tepër, në verë apo në stinë të tjera të vitit, dhe cilët janë libra që ata do të na rekomandonin për t'i lexuar gjatë verës. Sepse ne jemi një komp fisnik që e kemi pasur tradit leximin, nëse letërsia jonë e shkruar ka filluar vonë, por ne megjithatë kemi pasur tradit edhe një tradit të mirë, një përvojë mjaft me nivel të lartë artistik, edhe shkrimin, po edhe shihen për leximin, pasi ajo vjen si pasojë e saj. Pasi këtë tezë vërtetojmë atë që ne jemi kombi që kemi pritur, dihet kjo, historikisht, që kemi pritur për para dyerve të librarive në radh, njësoj si në radh qumshti. Kemi librat e lehtë dhe të rëndë. Vallë, vlerësohet libri nga masa, pamja ose kopertina? Për gjithë ata që ende nuk e kanë ndarë mendjen e librave që do i përzidhin në muajt në vazhdim, poeti Ploštani rekomandon këtë. Tema, unë do kisha përzgjedhur disa tituj të librave të cilët duhet domosdoshmërisht çdo lexues t'i lexojë. Nga letësia botërore gjithsesi do të kisha potencuar librin e famshëm të shkrimtarit japonese Shtëpia e bukurosheve të fjetura, Yasunori Kawabata. Një libër tjetër që është mjaft i rëndësishëm për të lexuar është Kryevepra botërore, Albert Camus, një filozof i madh francez. Një libër tjetër që duhet lexuar, domethënë që është i rëndësishëm, është edhe i shkrimtarit famshëm gjerman Hermann Hesse. Mendimi im personalisht për librin Siddhartha shkon, një autor psikologjik, do thosh edhe një mistik ose një rebel, një shkrimtar japonez shumë i rëndësishëm, Osho, një libër me titullin Je, dashuri dhe harre, besoj se gjithë kush e ka lexuar. Lind pyetja se cili do t'jetë libri që do e merrni gjatë udhëtimeve tuaja të kësaj vere, mirë po jo një libër do si do, por një libër tek i cili do t'ishit personazhi kryesor. Ai libër që do t'ua kujtonte çdo herë pushimin si një periudhë më të mirë të vitit.